Mirëmbrëma, mirë se vini në emisionin Në Shënjestër. Do të flasim këtë mbrëmje për Dritan Recepin, shqiptarin më të njohur të botës së krimit, jo vetëm brenda vendit, por deri në Amerikën e Jugut, atje ku krijoi lidhje me krer kartelesh dhe përmbyti Europën me sasi të mëdha kokaine, një mjeshtër i arratisjeve, jo vetëm në paraburgimin e Durrësit në vitin e largët 2006, por edhe në disa nga burgjet më të rëndësishme në vende si Italia apo Belgjika. Por do të flas ndryshe sonte për Dritan Recepin. Emisioni Në Shënjestër ka rikthyer të gjithë zanafillën dhe mënyrën se si ai që njihej dikur si Gramoz Recepi hyri në botën e krimit, me ato që njihet si një ndër ngjarjet më të rënda të ndodhura ndonjëherë në vendin tonë sa i përket vrasjes së punonjësve të policisë dhe konkretisht të ngjarjet e ndodhura në vitin e largët 1999, ku Dritan Recepi, kontaktuar nga bos të krimit në Nikël, ekzekutoi të paktën, kështu dyshohet, dy punonjës policie, Arben Keqi dhe mikun e tij Durim Kasmi, ndërkohë që viktimë mbeti edhe një person tjetër që ishte krejt rastësisht në vendin e ngjarjes. Por cila është karriera kriminale e Dritan Recepit, si arriti ai të bëhej një ndër njerëzit më të fuqishëm të narkotrafikut dhe çfarë tradhoi atë që së fundmi përfundoi prapa hekurave në Stamboll në Turqi. Do të flasim sonte në këtë mbrëmje për këtë temë me kolegun tim Sokol Bregu, gazetar, drejtues i misionit Kapçat Kapësh në MCN Televizion. Mirëmbrëma Sokol, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Dhe Gentian Rumano, avokat, mirëmbrëma avokat, për herë të parë në emisionin Në Shënjestër dhe besoj se do të jetë e fundit. Faleminderit për ftesën. Mirëmbrëma dhe juve. Përpara se të ndalemi tek biseda në studio, emisioni Në Shënjestër ka ndërtuar një dokumentar duke nxjerrë nga sirtarët e gjykatës dosjen e largët të vitit 1999 për mënyrën se si Dritan Recepi arriti të rekrutohej nga bosët e Niklës për të ekzekutuar të paktën në vrasjen e ish policit Durim Kasmi. Rezulton i dënuar me 25 vite burgim dhe motivi ishte në fakt krejt banal, sepse punonjësi policisë kishte qelluar me një shuplak nipin e të fortit të Niklës Shkëlqim Haka, i cili më vonë edhe vetë ai u ekzekutua, por një ngjarje e cila shënjon edhe karrierën kriminale të Dritan Recepit. E po ashtu, publikohet edhe vendimi tjetër i gjykatës së Firit, ku Dritan Recepi vodhi identitetin e një të njohurit të tij, i cili ishte i dënuar në Britaninë e Madhe. Ndjekim dokumentarin. Dritan Recepi nuk është më i pakapshëm. I lindur në Velç të Vlorës, në një familje me 4 fëmijë, Recepi, që emrin e lindjes e ka Gramoz, mund të quhet pa frikë si një nga mendjet gjeniale të botës së krimit, dhe ndoshta shqiptari më i rëndësishëm në botën e narkotrafikut. Të paktën deri më tani, njeriu që pas El Chapos ishte cilësuar si arratisuri më i kërkuar i kartelëve të drogës, që kishte thyer disa herë burgjet më të larta të sigurisë në kërkim të lirisë, tashmë nuk mund konsiderohet më një fantazmë për policinë ndërkombëtare, që ishte vënë nga pas, që nga arratia e tij e fundit në vitin 2022, nga një burg ekuadorian. Liri që mori fund, mëngjesin e datës 8 nëntor 2023, vetëm pak ditë, pasi kishte zbritur në një aeroport turk, dhe fshihej në Beylik Duzu, e cila shërben si bënd strehime dhe për shumë vizitor të huaj. Ashtu si kurse ishte kamufluar këtë herë, edhe vetë Dritan Recepi, i cili mbante një pasaport kolumbiane me gjeneralitetet Benjamin Omar Perez Garcia. Sipas njoftimit publikuar nga Ministria e Brendshme Turke, bosi i kompanisë Bello, i njohur ndryshe si lideri ndërkombëtar i transportit të drogës nga Amerika e Jugut në Evropë, u arrestua në kuadër të operacionit Karteli. Si shikohet edhe nga topani të shërbyera nga vetë Ministria e Brendshme e Turqisë, Dritan Recepi u arrestua në orët e vona të mbrëmjes së datës 8 nëntor nga forca të shumta operacionale të drejtorisë narkosit në Stamboll, të specializuara në luftën kundër drogës. Ai po qëndronte në këtë rezidencë luksoze në lagjen Beylik Duzu. Gjatë kontrollit, policia gjeti edhe armë dhe municione, si dhe sende me vlerë, të cilat u morën në dorëzim. Lajmi i parë për arrestimin e tij që u dha nga vetë ministri i Brendshëm i Turqisë, Ali Erdikaja, i cili, nëpërmjet një njoftimi në rrjetin e tij social Facebook, të shoqëruar dhe me pamjet filmike të operacionit të arrestimit të Dritan Recepit,
duke fshehu as pak entuziasmin dhe euforin për këtë arrestim. Duke treguar kësisoje dhe përëndësin që ky personaj ka në trafiku ndërkombëtar të lëndë narkotike. U ishte e kthyer në një nga bosët më të egër të linjës e trafikimit të drogës nga Amerika e Jugut në Evropë. Si dhe në një shqetësi madhor, me kartelin e ti, kompania Bello, dhe për një vënd si vetë Turqia. Trafikanti Dritan Recepi, i cili ndiqej ndërkombëtarisht ka hyrë në vendin tonë nga aeroporti Istanbulit, me pasaport kolumbiani i regjistruar në emër të Benjamin Omar Perez Garcia. Por, si u arrestua në Istanbul Dritan Recepi? Në generalitetet Benjamin Omar Perez Garcia, i cili ka mbajtur edhe shumë identitetet të tjera të reme, dhe cilët janë akuzat e ngritur andaj tij nga Italia dhe Shqipëria, që prej kohësh e kishin shpallur në kërkim ndërkombëtar. Që nga arratia në vitin 2022, nga një burg në Ekuador, ku ai preu byzulikun e sigurisë që kishte në njërën këmbë. Emri i tij ishte shënuar me kodin e kuq, si një ndër njerëzit më të kërkuar nga agjencitë ligjzbatuese në disa vende, përfshirë edhe Shqipërinë. Por edhe pse në Turqi, Dritan Recepi do të përballet me ligjin në akuzën e udhëtimit, falsifikimit të dokumenteve të udhëtimit, si dhe mbajtjes së paligjshme të armëve dhe municioni. Në Shqipëri dhe Itali, ka një tjetër mendim për të. Aty ku ai do të përballet me dosje të shumta në ngarkim të tij, të cilat nisin nga akuzat më të rënda të transportit të drogës nga Amerika e Jugut në Evropë, deri tek ato të vrasje, trafik droge, rrëmbim, ku dhe është shpallur i fajshëm në këto dy vende, nga organet gjyqësore respektive të dy shteteve. Akuza për të cilat Turqia është shprehur e gatshme t'u adërzojë Recepin, Italisë dhe Shqipërisë. I njohur edhe si mjeshtri i arratisjeve nga qelitë. Po si hyri Recepi botës së krimit? Dhe cila është karriera e tij në botën e nëndeshme? Djali i madh i Olimpisë dhe Luanit, Dritan Recepi, ishte synime për të vazhduar universitetin në degën e drejtësisë. Atë kohë familja e tij ishte shpërngulur nga Belça në qytetin e Vlorës, dhe i riu punonte në biznesin e familjes. Ku Vlora ishte thuajse e shkërmoqur nga ngjarjet e vitit të mbrapsht 1997. Recepi niste përfshihet në krime të ndryshme. Prokuroria e Vlorës kishte nisur ndajtje hetimet për tentativë vrasje, dhe në vitin 2003 u firmosën dënimet e para për të. Më herët, në vitin 1999, Dritan Recepi do të skedohej për vrasjen e punojësit të policisë Durim Kasmi, si dhe Ramazan Pakiut, i fundit një viktimë rastësore, pasi shërbente në lokalin ku ndodhi krimi. Nga proces verbal i këqyrjes së vendit të ngjarjes datë 6 tetor 1999, ku ka gjetur vdekjen shtetasi Durim Kasmi dhe u plagos Ramazan Bakiu, i cili ndoroje e dy ditë më vonë në spital janë gjetur ndër të tjera 37 gëzhoja metalike, një çantë zë sintetike me dy rripa, një krohër automatiku me sustën e nxjerrë jashtë. Nga akti ekspertimit mjekoligjor numër 33 datë 6 tetor 1999 rezulton se viktima Durim Kasmi ka vdekur si rezultati goditjeve me armë zjarri. 40 ditë përpara kësaj ngjarje, Kruja ishte tronditur nga një tjetër krim i rënd. Vrasja oficerit të policisë Arben Keqi, mik me Durim Kasmin. Keqi u qëllua për vdekje më 27 gusht 1999. Në sytë të vëllait, por dhe të një kolegu, oficer policie, i cili u largua nga Kruja pas krimeve për shkak kërcënimeve, veç miqësisë së dy viktimave, ngjarjet i lidhte edhe një tjetër detaj, arma e krimit. Nga akti i ekspertimit balistik rezulton se nga 37 gëzhojat e sekuestruara në vendin e ngjarjes ku gjeti vdekjen shtetasi Durim Kasmi dhe u plagos Ramazan Bakiu, i cili edhe ai më pas gjeti vdekjen 2 ditë më vonë, 19 prej tyre janë qitur nga një armë zjarri, të cilës i është vendosur shulja armës që ka qitur 28 gëzhojat e gjetura dhe të sekuestruara gjatë kryerjes së vendit të ngjarjes, ku mbeti vrarë shtetasi Arben Keqi më datë 27 gusht 1999. Për vrasin e Arben Keqit, prokurorët hetuan Sokol Halilaj, miku në ngushtë të Dritan Recepit, por ai më vonë do të merrte pafajsinë jo vetëm për këtë krim, por edhe për ekzekutimin e policit tjetër Durim Kasmi. Po si rënë prokurorët në gjurmët e blonjatëve Halilaj të Recepi, ndihma ju erdhi nga Shefqet Seferi, bashkëpunëtor në vrasin e Durim Kasmit, i cili vendosi trofej për drejtësinë. Bashki pandehuri Shefqet Seferi ka njohur me anë të fotografisë të pandehurin Dritan Gramoz Recepaj si shtetasin Gramoz nga Vlora, që ka vrarë në bashkëpunim me të bashkëpandehurin Sokol Halilaj, shtetasin Durim Kasmi dhe ka plagosur rënd shtetasin Ramazan Bakiu, i cili ndërroi jetë më vonë. Shefqet Seferi
Dyfajtues dhe se plani për vrasin e Durim Kasmit u bënë në shtëpin e shkëllqim Hakës, një nga të fortët e zonës e Niklës. Unë shtetasin Durim Kasmi e kam njohur që në vitin 1996-1997, kur ai punon të si punonjës policie në Kruj. Me sa kujtoj ka qenë vjeshta e vitit 1999, në një kohë rreth 5 javë më vonë nga vrasja Arbenkeqit janë vrarë Durim Kasmi dhe Ram Bakiu. 4 ditë para vrasjes së Durimit në shtëpin time në Zgërdhesh, ka ardhur babai e shkëlqim Hakës, Shaban Haka. Ai më tha që të vija me të pasi më kërkon të shkëlqimi se kishin ardhur ato shokët nga Vlora. Bashk me Shabanin kam shkuar të shtëpia e shkëlqimit në fshatin Zez të Niklës. Në shtëpi takuam shkëlqimin, Sokolin nga Vlora dhe një djalë tjetër po nga Vlora quhej Gramoz. Shkëlqimi më tha se dy djemt nga Vlora do të vrisnin policin Durim Kasmi. I penduari shpjegoi se motivi i vrasjes ishte hakmarrja, pasi polici kishte goditur me grusht kushuririn e shkëlqim Hakës. Mora verë se disa ditë pas vrasjes së Arben Keqit, Kamberi kishte marrë makinën e Enver Hakës dhe po bënte gjiro në qytet. Një moment ai kishte gjiruar gomat e makinës para komisariatit të policisë. Policët kishin ndërhyrë dhe e kishin kapur. Në momentin e ndalimit, polici Durim Kasmi e kishte gjuajtur me grusht në fytyrë. Për këtë motiv, shkëlqimi ishte i revoltuar dhe kishte vendosur ta vriste Durimin. Duke diskutuar me shkëlqimin, unë i thash ati se nuk janë njerëzit pula çfarë bën kështu. Ai më tha qafsha gocën që kam e të dëgju që kundërshton unë të vras dhe atje në Zgërdhesh ku je, pra më kërcënoj. Në banesën e shkëlqimit u vendos mënyra e kryerjes së vrasjes të shtetasit Durim Kasmi. Emisioni në Shënjestër do të ndalit tek dëshmia që fletë për momentin e vrasjes të Durim Kasmit dhe Ramazan Bakiut. Dy i fundit nuk ishte në shënjestër kriminele, por plumbat nuk e kursyen. Unë mora automatikët në çantë dhe shkova në shtëpin time në fshat. Të nesërme në të errur, shkova te vendi takimit, ku erdhan Gramozi dhe Sokoli. U dhash automatikët për të vrarë Durim Kasmin për të cilin kishin mësuar dhe vendodhjen. Ato më treguan se Durimi ishte në klub. Pa kaluar 15-20 minuta, unë dëgjova breshëri automatiku dhe pas kësaj, pash dy vlonjatët që vinin në drejtimin tim. Kur u takuam Sokolli me Gramozin, më thanë se 3-4 janë të vdekur së bashku me Durimin. U kthyem të shtëpia e shkëlqim Hakës, ku na priti ai, nëna e tij dhe babai. Kur u takuam Gramozi, i tha që vram Durimin. Ai u përgjigj, e mora vesh, fola me dikë në Kruj. Më vonë mësova se Durim Kasmi ishte vrarë në lokalin e Ramazan Bakiut, së bashku me këto të fundi që shërbente në ato momente. Këta persona si kanë takuar më pas, por di që shkëlqim Haka u vra pas një muaj. Prokurorët, të cilët i hetuan së bashku vrasit të dy policëve, morën edhe dëshmit e familjarëve të Arben Keqit. Ajdar Keqi, vëllai ish policit Arben Keqi, rrëveu se familja kreu hetime private dhe mësoj emrat e vrasësve. Aktualisht jemi dy vëllezër dhe dy motra. Dy vëllezër kam vdekur, Arbeni është vrarë në datë 27 gusht 1999, para monumentit të Skënderbeut. Ka qenë bazite rrethores 19:30 dhe në atë kohë ka qenë inspektor krimesh në komisariatin e policisë Kruj. Unë atë moment kam qenë në punë rreth 400-500 metra përballë me komisariatin e policisë Krujës, pasi punoje në një fasoneri këpucësh te kisha artistikja Kruj. Zbrita poshtë dhe pash njerëz. Më thanë që po qëllon një idehur në pazar, u ktheva te puna. Dola përsëri dhe pash dikë të mbuluar me çarçaf. Gjeta vëllain tjetër, Ylli, i cili më tha: "Vran Arbenin." "Kush e vrau?" i thash. Një person me automatik më tha: "Ylli ka qenë rreth 70 metra nga vendngjarja dhe përballë ka parë vrasësin. Ishte impulsiv, i drejtonte armën çdo njeriu që shite dhe shante me fjalë fyese ofenduese." Ylli Keqi nuk mund të dëshmonte në gjykat, pasi ndroi jetën në aksident. Vëllai im ishte shok me Durim Kasmin. Vrasja e Durimit ndodhi në të njëjtin vend, por në një rrugicë më poshtë ku u vrar Arbeni. Ka qenë darkë dhe këtë e mbaj mend shumë mirë, pasi ne po përgatiteshim të organizonim të nesërmen të 40-at e Arbenit. Kam shkuar atë natë me gjithë vëllain, Yllin, dhe kam hyrë në klubin ku u bë vrasja. Na thanë që ishin dy autor. Jati i Durimit i kishte parë të dy vrasësit dhe kishte kërkuar një armë, por s'kishte gjetur. Filluam me hetime private. Ylli u lidh me SD, për shkak se ai kishte probleme me familjen Haka.
Vëllai i Mylli që nuk jeton më, por mësoi nga SD se Arbeni ishte vrarë nga Sokol Halilaj dhe Gramoz Recepi. Por Hajdari, vëllai tjetër i viktimës, shpjegoi se i vëllai kishte rrëfyer se Arbeni dhe Durim Kasmin i kishin vrarë të njëjtët persona. Fillimisht ja kërkova Yllit për Durimin kush e ka vrarë. Ai më tha, nuk më intereson vrasja Durimit, por e vëllait ton. Më pas, më ka treguar që ka qenë i njëti Sokoli me një Gramoz Recepi. Hajdar Keqi tregoi se i vllai kishte mësuar se edhe për Arbenin, urdhri dyshohet se ishte dhënë nga shkëlqim haka. Në të njëjtat rrethana i ka thirrur po i njëti person shkëlqim haka. Ne e morëm vesh që Sokoli ishte në burg, ndërsa për Gramozin mësuam se ishte nga një fshat i Vlorës dhe ishin shok bashkë me Sokolin. Një kushuri i Arben Keqit ju tha gjykatësve se nga Ylli Keqi mësoi emrat e vrasësve. Sokol Halilaj është personi që ka shkrepur armën në vrasjen e Arbenit, ndërsa për Gramoz Recepin nuk na ka thënë gjë Sulejmani nëse ka marrë pjesë në këtë vrasje, ndërsa Gramozi ka qenë në vrasjen e dytë, në vrasjen e Durim Kasmit, Sokoli bashkë me Gramozin kanë shkrepur armët. Miqësi mes dritën Recepit dhe Sokol Halilaj e pranoi dhe vllai i këtij të fundit. Vëllai im ka pasur shok të ngushtë Gramoz Pelivan Recepaj me origjinë nga Velça e Vlorës. Kur vëllai ishte në Shqipëri në vitet 1997-1999, ai takoi shpesh me Gramozin. Në vitin 2001 Gramozi ka shkuar në Itali. Për herë të fundit Gramozin e kam takuar para rreth një muaji gjysmë në rrugën që do të çon në fshatin Veltje. Unë nuk kam dieni në lidhje me këtë vrasje. Ndoshta bëhet fjalë për vëllain tim Sokolin, i cili theksoi se më ngjason shumë. Bile edhe në fshat na kanë ngatruar. Dyshimet mbi shkëlqim Halilaj ishin rënë pasi Neki Kasmi, baba i Durim Kasmit, dëshmitar okular në vrasjen e Dbilit, kur policia i vuri përpara fotot e të dyshuarve, e kishte drejtuar gishtin tek vëllai Sokol Halilaj. Nga proces verbali për njohjen e personit me anë të fotografisë i datës 23/2000, shtetasi Neki Kasmi nga 9 fotografitë që janë paraqitur për njohje, ka deklaruar se personi që i përket fotografia shtetasit Shkëlqim Halilaj, i cili është vëllai të pandehurit Sokol Halilaj, është më i përafërt në tipare, me personin i cili ka qelluar me armë zjarri dhe vrarë shtetasin Arben Keqi dhe djalin e tij Durim Kasmi. Po ndërsa Recepi vijon të përballin me drejtësinë për vrasjet e ndodhura në Kruj, si dhe furtë plane për të ekzekutuar një prokuror që po i bëhej pengesë, pasi kishte çelur disa hetime në vitin 2003. U firmos dënimi i parë i rënd për ta. Në vitin 2006, policia mundi t'i vinte prangat Blonjatit në zemër të Tiranës, për para se a i t'vinte në jetë planin e ti. Por disa orë më vonë, a i do t'a ratise nga paraburgimi në qytetin e Durrësit. Pas u morë në pyetje nga prokurori i krimeve të rënda, duke shfrytëzuar një moment pakujdesie të policëve të sigurisë, teksa hiqi si zyrtar, a i mundi të largohet pa gjurmë. Ky ishte vetëm fjedhimi i arratives spektakolare të njeriut, që në vazhdim thuhet se i bëri gati të zakonshme këto akrobaci. Menjëherë pasi u largua nga Shqipëria, ai thuhet se u strehua në Itali, aty ku ai mendohet se mësoi zakonet e reja, ku u përfshin në botën e narkosit. Ky shtetas është shpallur në kërkim ndërkombëtar nga Interpol Roma, Itali, më datë 29 shtator 2011, pasi gjykata e apelit Firenze, Itali, me vendim të datës 15 prill 2010, e ka dënuar me 16 vjet e 5 muaj burgim. Pjesa e mbetur e dënimit 13 vjet, 8 muaj e 6 ditë burgim, për veprën penale grup kriminal me qëllim trafikimin e narkotikëve. Siç rezulton, pas arratisjes spektakolare në Shqipëri, Dritan Recepi merr një tjetër dënim nga drejtësia italiane. Ai u arrestua, por shpejt do të realizonte arratisjen e radhës. Dritan Recepi u kap nga policia italiane së bashku me 5 shtetas italian dhe 2 shqiptar gjatë transferimit të drogës nga një anije tregtare në një anije peshkimi, qullit të Sicilisë. Në 2010 ai u arratis nga burgu i sigurisë së lartë në qytetin e Pavias në rajonin e Lombardisë në Itali, bashkë me 2 shqiptar të tjerë. Kështu, shumë shpejt Recepi do të shndërrohej në një figurë kryesore në tregtinë e kokainës në arenën ndërkombëtare, ndërsa drejtonte kartelin e drogës të quajtur Kompania Bello. Ndërsa emri i tij hyri në listën e kriminalëve më të kërkuar ndërkombëtarisht, por njeriu që ishte mësuar kacavire nga çdo qelie mundshme, provoi ta bënte këtë edhe në burgun italian të Pavias, ku e kishin izoluar në pritje të dënimit. Dhe ja arriti, pasi për herë të dytë, u iku forcave të sigurisë për para syve të tyre, por Dritan Recepi nuk u arratis nga izolimi ku ndodhi në Itali.
të jeshte një aspirat për të shijuar lirinë e munguar. Këtë herë, ai tentoi të grabisë pas sukses një bankë në Spanjë. Paratisjen e radhës, ai do ta realizonte nga një burg në Belgjikë. Në qershor të vitit 2014, ai do të arrestohej këtë herë në Ekuador, teksa mbanti një pasaport me emrin e rrem Lulzim Murataj. Në momentin e arrestimit, duke trafikuar 278 kg kokainë. Dritan Recepi u arrestua në fund të qershorit bashkë me disa persona të tjerë gjatë një operacioni policor në Quito të Ekuadorit, por duke përdorur identitet të rrem. Një vit pas arrestimit, Blonjati, që kishte krijuar ndërkohë lidhje të fuqishme me bosat e kartelëve atje, por edhe lidhje të forta me politikën vendase, do të dënohej me 13 vite burgimi. Në Shqipëri ndërkohë, u dënua për përdorimin e pasaportës së falsifikuar. Zyra Kombëtare Interpol Tiranës, më datë 8 gusht 2014, ka informuar se nga Interpol Quito, Ekuador, në kuadër të një operacioni anti-drug balance, përveç shtetasve ekuadorian, është arrestuar dhe shtetasi shqiptar Lulzim Murataj, lindur më 23 prill 1979. Nga verifikimet e bëra nga Departamenti i Krimit Organizuar në sistemin TIMS, rezulton se ky shtetasi identifikuar me emrin Lulzim Gramoz Recepi, alias Dionisopoulos, ishte arrestuar në Ekuador. I pandehuri Dritan Recepi, figuron me atësi Pelivan dhe amësi Olimbi, i datëlindjes së 10 prill 1980, lindur dhe banues në fshatin Velç të rrethit Vlorë, i dënuar më parë. Ky i pandehur ka ndryshuar emrin në vitin 2004 nga Gramoz në Dritan, po ashtu në datën 20 mars 2004 ka ndryshuar emrin e babait nga Luan në Pelivan dhe figuron me gjendje civile në fshatin Velç, komuna Brataj të rrethit Vlorë. Hetimi zbuloi se Dritan Recepi kishte vjedhur identitetin e një bashkëfshatari të tij që ndodhet në një burg në Britaninë e Madhe. Shtetasi Lulzim Murataj, identitetin e të cilit i pandehuri Dritan Recepi e ka vjedhur dhe përdorur, rezulton se është banor i komunës Kot, i lindur në fshatin Velç, i cili aktualisht rezulton të jetë në burg në shtetin e Anglisë. Nga akt ekspertimi, rezulton se gjurmët papilare në praktikën e aplikimit për të pajisur me kartë identiteti dhe pasaport biometrike në emër të shtetasit Lulzim Murataj janë të njëjta me gjurmët papilare të kartelës daktiloskopike në emër të pandehurit Gramoz Dritan Recepaj, i datëlindjes së 10 prill 1980, që ndodhet të administruar në kartotekën e sektorit të policisë shkencore në drejtorinë e policisë së qarkut Vlorë. Por ndërsa mendoj që ky do të ishte fundi i arratisë së personit më të shumë kërkuar në Evropë, dhe ai do të ishte lodhur nga iket e vazhdueshme nga muret e burgjeve ku përfundonte shpesh. Duket se masat ishin marrë gabim, pasi në vitin 2022 ai humbi pa gjurmë. Dritan Recepi Shqiptari, i njohur ndryshe si mbreti i kokainës, u zhduk pa lënë gjurmë në janar të vitit 2022 nga Ekuadori, ku ai ishte liruar nga burgu. Për herë të fundit, Dritan Recepi u pa në Ekuador më 15 janar 2022 në rajonin e policisë vendase. Po teksa ndodhi në burg në Ekuador, ai mundi të krijojë kartelin Kompania Bello dhe të trafikonte sasi të mëdha droge nga Amerika e Jugut drejt Evropës. Jemi rikthyer live në emisionin në Shënjestër. Koli do ta nisim së bashku. Dritan Recepi kërkohet për shumë vepra penale në Shqipëri, dënuar disa herë në Itali dhe në vende të tjera. Është arrestuar së fundmi në Stamboll, një operacion duhet thënë i suksesshëm. Ka patur shumë diskutime në lidhje me çfarë trajtoi ose kush e trajtoi Dritan Recepi. Ju çfarë qëndrimi keni në lidhje me këtë? Besoj që ky është një njerëz i cili ushtron presion ndaj rrethit të tij me cilin punon. Besoj që një prej tyre nuk më mërmëndje ka qenë një hulumtim i jashtëzakonshëm. Besoj që diku po ushtronte presion në Itali ndaj rrethit të tij të ngushtë. Nuk mendoj që ka lidhje me vrasjen e Ekuadorit, po atë ditë, pavarësisht se edhe ai është një njohje e tij dhe të gjithë ata që janë vrarë në Ekuador janë vrarë si shenjë e hakmarrjes ndaj Recepit atje. Mendoj që dikush brenda rrethit të tij, të cilin po ushtronte një presion të jashtëzakonshëm për ta hequr jashtë asaj frikës se mos e vriste etj etj, se është një njeri shumë i dhunshëm. Ka vrarë shumë persona, pavarësisht se është dënuar vetëm për një vrasje në dy vrasje. Dhe mendoj kjo është, nuk mendoj që ishte një hulumtim ashtu siç thuhet për i hulumtuan dhe i ndoqën familjen nga pas, sepse atë pastaj ai ishte shumë i kujdesshëm, nuk i kanë bërë kur një atentat, nuk e gjejnë dot askund. Gjitha arrestimet janë të rastësishme. Përse mendoni Koli që Dritan Recepi zgjodhi Turqin kur fare mirë mund shkonte në një vend tjetër ku mund mos ekstradohej kur askund? Sepse ky personazh nuk rri dot asnjë sekond të jetës së tij pa kryer
kryer një krim, pa kryer një aktivitet kriminal. Është i ndërtuar prej ti dhe mua më vjen mirë që ti e ke bazuar emisionin tënd vetëm në zanafillën e tij. Zanafillën, edhe që ta kuptojnë se si një njeri 19 vjeç duhet kuptojnë që dhe nga vjen, fshati Velç, se duhet kishim edhe ca pamje të Velçës. Sot Velça është e braktisur, jo më përpara 20 vjetësh. Është një kohë nuk kishte rrugë, sot ka rrugë. Mo po Velça, pjesa më e madhe atyre që banojnë bashkëfshatarët e tij janë të gjithë në krim. Prandaj edhe shoku e ka gjetur. Janë njerëz të cilët rrethuar nga kodrat, pa një qasje me jetën, të dhunshëm në rininë e tyre, të dhunshëm në fëmijëri, familje të vrashta në atë pjesë të Vlorës që jetojnë. Prandaj ka edhe shumë prodhon, shumë kriminalitet. Sepse shkencëtarët thonë, shkencëtarët që i ulumtojnë thonë që mendjet kriminale lindin më së shumti pikërisht në mënyrën se si rriten në fëmijërinë e tyre, por edhe nga pozita gjeografike në cilën vijnë. Këtu dua të ndalem pak. Dritan Recepi në moshën 19 vjeçare u kontraktua për kundrejt pagesës nga një ndër bosët e Niklës në atë kohë. Shkëlqim Haka në vitin 1999 mund të ishte ndoshta njeriu më i fuqishëm në atë zonë për të kryer vrasjen me pagesë të punonjësit policisë Durim Kasmi, me cilin Shkëlqim Haka, i cili nuk jeton më, kishte patur një problematik. Përse mendoni që Nikla zgjodhi të sillte vrasjes me pagesë nga Vlora? Sepse Nikla vet prodhon kriminalitet. Nikla vet kishte vrasjes me pagesë brenda llojit. Jo, në atë kohë jo. Po të lidhemi me atë kohë, kishte shumë hasmëri dhe asnjëri nuk i afrohej njëri tjetrit. Nuk i afrohej dot. E dyta, të gjithë personazhet aty njiheshin me njëri tjetrin. Pra këta kanë vajt pa maskuar. Flasim për i kohë kur nuk ekzistonin kamerat, por flasim në i kohë kur në lokal do ishin 20 veta, 30 veta dhe do ta njihnin personin nëse do të ishte nga fushkruaja ose nga kruaja. Kruaja dhe fushkruaja janë dy zona ku të gjithë njihen me njëri tjetrin për shkak se ka shumë pak banor, edhe në atë kohë kishte shumë pak banor dhe të gjithë problematikët njihen me njëri tjetrin. Mos harrojmë që në momentin që ky pas pjesa më e madhe e dosjes që edhe ju keni përcjell, një pjesë e madhe e tyre janë vrarë më pas, edhe atyre që përmenden, edhe atyre të cilët kanë kontraktuar në Vlorë. Kjo e Vlorës më bën një përshtypje sepse e gjetën atje. Unë nuk mendoj që tamam ishte një pagesë e plot e paras si vlerë monetare. Mendoj që ishte një aleancë që do t'i shërbente më vonë për të kryer aktivitetet të tjera kriminale dhe kryesisht trafik droge. Ata kërkonin, kam përshtypjen, për njohjet e personit që i kishte kontraktuar, donin të shfryt zonin, pjesë të tyre, pjesë të ti në Milano, për të kryer ata aktivitet droge. Pra nuk ishte më së shumë të ishte nderë me nderë, për të fituar dhe para do të fitoni në Milano gjatë aktivitetit të tyre të veshitur. Një tip kleringu, absolutisht, ja i ka dhënë disa se ata do të kryeni një krim dhe diçka, një blerë monetare të vogël e kanë marrë, por nuk flitet dhe në dosje, nuk flitet tamam për një... Mendojt, zanafilla është gjithmonë... Sepse kjo është shumë e rëndësishme. Zanafilla është gjithmonë, ku do në gjithë botën, personazhe të tillë hulumtohen në zanafillën e tyre, se si u futën, dhe këtë bëjnë paka shumë dokumentarët ose emisionet më të mira në gjithë botën. Zanafillën merren më pjesën më të madhe, jo fundin. Para se të shkoj tek avokati Rumano, mendimin e cilit e vlerësoj shumë, e thënë drejtën, sepse është ndryshe nga shumë të tjerë, shumë i vetëpërmbajtur edhe shumë korrekt, por kam edhe një pyetje tjetër. Po shikosh me kujdes dosjen hetimore, unë kam ndjekur procesin atë kohë si gazetar i gjykatës, sigurisht ka kaluar shumë vite dhe disa detaje më kishin shpëtuar brenda në dosje, kanë dëshmuar oficerët policisë. Ka dy momente që më kanë bërë përshtypje. Njëri nga dëshmitarët, pra Arben Keqi është vrarë në sy të vllait të tij dhe një punonjësi policie që nuk dëshmoi kurrë përpara sepse kishte frikë dhe ishte fshehur për vete. Kishte frikë dhe ishte larguar. Dhe Durim Kasmi është vrarë në të 40-tat e miku ti Arben Keqi. Mendoni së pari që kishte një mesazh për të përcjell nga grupi kriminal në atë kohë, dhe së dyti, mënyra se si dëshmitarët okular flasin për autorin e ngjarjes, ata thonë që ishte njëri agresiv, bërtiste më të madhe, shante e tjera me radhë. E dëshmon kjo në një farë mënyre agresivitetin për cilin ju flisni, që mbart me vete Dritan Recepi? Ai është një mendje djallëzore. Është një mendje që gjatë gjithkohës mendon për keq dhe nuk ka asnjë lloj ndjeshmërie. Pra diabolikët këtë kanë. Nuk kanë asnjë lloj ndjeshmërie për krimin që po kryejnë. Këtë me të 40-tat për ta lidhur, kam një rezervë sepse donin ta kryenin krimin një ditë më përpara.
Pra që ajtë mos merte pjesë të këtë 20-at. Por, kur armët i shkuan për të bërë ekzekutimin, pra nuk donin që kjo tishte pjesë marës në të 20-at e shokut të ti. Armët që shkuan, atë dita i ishte me shërbim. Dhe dëshmitari kyç i procesit, i penduari, thot që nuk e di se si e morën vesh që ai ishte atë ditë me shërbim. Pra, ata po e prisnin të dy atë ditë në fushkruj, që ai të kishte ditën pushim dhe të mos kishte armë me vete, siç mund kishte gjatë kohës së shërbimit. Pra, e kishin ngatruar me një ditë dhe prandaj i shkuan lokal për ta ekzekutuar. Shumë djallëzor në mënyrën e tyre e kishin informacionin e plot, pra nuk donin të kryenin një krim kur ai ishte me uniformë. Pavarësisht se ishte policë. E donin një krim, ta kryenin në momentin që ai ishte i lirë. Kështu që përkon ajo me 40 ditë, por kam përshtypjen që e kishin vendosur një ditë përpara të 40-ave të shokut të tij të ngushtë, duke qartë asi që e kishin frikë për ndonjë në i përplasje të tjerë të mundshme në atë kohë. Por në atë kohë krijoi një panik shumë të madh, sepse ata donin të ekzekutonin një numër të madh policësh. Dhe lëvizja e tyre, largimi nga policia, sepse në fillim nuk e morën dot kaq me seriozitet, kujtuan se ishte vetëm një përplasje. Kur u vra dhe polici i dytë, aty kuptuan që kishte një gjë dhe të gjithë ata që kishin qenë pjesëmarrës atë ditë, edhe në plagosjen në Verakës, edhe në rrajën e nipit të tij, të gjithë u larguan nga policia dhe filluan të rrueshin dhe të merrin masat për të mbrojtur në atë kohë. Avokat, pyetja është në fakt e thjesht, por edhe shumë domethënëse. Mendoni ju që ne mediat apo autoritetet po e mitizojnë Dritan Recepin, apo vërtet është një kalibri të tillë, si një mendje gjeniale i ashpër në botën e krimit, njëri shumë i fuqishëm i narkotrafikut. Pra si shikon profilin e tij kriminal? Jo, nuk mendoj që media po bën një punë të egzageruar në rastin konkret, apo po bën kronika cilat mund të egzageronin apo të mitizonin. Thjesht unë e konsideroj që nga ana e medias është për cilë qartë për një kohë të mjaftueshme gjithë veprimtaria që ai ka patur, koreale, në mënyrë korrekte, dhe nuk kemi një mitizim nga ana e tij. Përse mendoni ju, si njëri i ligjit që Dritan Recepi është bërë kaq i fuqishëm, njëri i futur thellë në kriminalitet, i skeduar shumë herët, njëri që bënte plane për të vrarë prokuror, të cilët i konsideronte si pengesë në rrugën e tij, arratisur nga disa bulgje në Shqipëri dhe në vendet bashkimit evropian, është vetëm kozgjatja apo ka diçka për te? Ka njerëz që kanë mbështetur? Çfarë ose është mendja e tij kriminale? Çfarë mendon që ka favorizuar? Kozgjatja në veprimtarit kriminale, pra në kryerjen e veprave penale. Kozgjatja ka një rol jashtëzakonisht shumë të rëndësishëm, sepse sa më shumë të zgjasësh në këto veprimtari, aq edhe më tepër njohje ke krijuar, aq edhe më tepër grupe ke krijuar, aq edhe më i fuqishëm je bër, aq më shumë të ardhurat ekonomike ke krijuar. Mbi bazën e gjithave këtyre, pa diskutim që rëndësia në botën e krimin edhe rritet. Pra, nuk mund të jetë njësoj një person i cili ka vetëm një javë, dy javë, një muaj që merret me aktivitet kriminal me një person që mund të ketë mbi 10 vjet që pra, e bën. Pra, eksperienca në kriminalitet i ka dhënë edhe jo vetëm eksperienca, por kozgjatja është shumë e rëndësishme sepse i ke të gjitha mundësitë që ti të zgjerosh aktivitetin kriminal, meqoftë me një vepër apo me vepra të ndryshme. Dhe kryesisht me atë që ne jemi njohur nëpërmjet medias që aktivitetin kriminal që ai kryen, ose pra trafikimit të lëndëve narkotike nga shteti i Ekuadorit, pa diskutim që i ka dhënë atit mundësinë që tjetë edhe shumë i fuqishëm ekonomikisht. Avokat, pyetja ime për ju ka të bëjë pikërisht me ekstradimin. Dritan Recepi është arrestuar në Turqi, atje nuk ka vepra të rënda penale, dyshohet vetëm për përdorimin e një pasaporte të falsifikuar me emër të rrem kolumbian, po ndërkohë ka hesape të pambyllura me shumë autoriteteve të ndryshme. Në Itali ka një dënim të pashlyer të vitit 2011 për trafik droge, është duke u gjykuar për atë që njihet si kompania Bello për shkak të trafikimit sasive të mëdha të drogës. Pjesën e dytë të emisionit do të kemi të gjithë dosjen e zbardhur të antimafias italiane. Në Shqipëri, sikur se thash më herët, është i dënuar me 25 vite burgim për vrasjen e punonjësit policisë Durim Kasmi, por nga ana tjetër është personazhi kryesor dhe dyshohet nga prokuroria posaçme si njeriu që urdhëroi rrëmbimin dhe zhdukjen e Jan Prengës, babait të tre fëmijëve, i cili nuk kishte asnjë lidhje me botën e krimit, por vllai i tij kishte kryer një krim ose më saktë kishte dëmtuar Dritan Recepin, sepse kështu flasin trafikantët, duke i grabitur një sasi të madhe droge në një port britanisë madhe.
Si pas jush, çfarë prevalon? Cili shtet do të ketë mundësinë për ta patur Dritan Recep-in, për ta ekstraduar atë? Unë kam mendimin që gjykata e Turqisë do ketë një vendimarrje të vështirë për sa i përket vendimit që ka të bëjë me ekstradimin. Pa diskutim që mendoj që kërkesat janë nisur qoftë nga shteti italian, qoftë nga shteti shqiptar, apo edhe shtete tjera ku dyshohet që mund të kryhet veprimtaria kriminale e personit në hetim, por në një pamje të parë, pa diskutim që prevalojnë veprat penale të cilat janë kryer në Shqipëri, pra janë vepra më të rënda se sa ato që janë kryer në shtetet e tjera. Por, ajo që mendoj unë, a kjo është opinioni im personale, ajo që mendoj unë që do të vlerësohet më tepër nga ana e gjykatës Turqisë ka të bëj me aktivitetin kriminal për sa i përket trafikimit të lëndëve narkotike. Është një, përse? Është një aktivitet... Përshkak se ka cili, shtrije transnacionale, exact, qëpar? Exact, do me të përshkak të shtrijes një dhe përshkak të vimësis që do të ketë ky aktivitet. Pra, ne rastet të ngjashme apo të tjera na kanë treguar që këta persona i kryen këtë lloj aktiviteti edhe brenda qelive kur janë të arrestuar, ndaluar apo dhe të dënuar. Ndërkohë që për sa i përket prengës dyshohet se urdhërojnë nga një burg i sigurisë i lartë në Ekuador. Patjetër, patjetër. Paktën kështu thotë prokuroria, kështu që, në këto kushte, pandehur zyrtarisht. Në këto kushte, domethënë, veprat penale për të cilat ai akuzohet në Shqipëri, pra është dënuar dhe që akuzohet që mund të ketë edhe vimësi një proces edhe një dënim tjetër, kanë të bëjnë me janë të mbyllura, le të themi. Pra ato janë hetuar, kanë përfunduar hetimin, ndërsa për veprat penale, për trafikimin e lëndëve narkotike, interesi për hetim do të ishte akoma dhe më i madh, sepse nga ana e tij prezumohet, pra dyshohet, le të themi, që mund të ketë një zgjerim të hetimit, tregimit të grupeve të ndryshme me të cilët ai bashkëpunon, pra gjithçka është e hapur. Dhe unë këtu mendoj që drejtësia turke, pra shteti i Turqisë, gjyqtarët në gjykatat e Turqisë mund të vendosin që ekstradimi ndodhi në shtetin italian vetëm për këtë arsye. Ndërsa për sa i përket prevalimit të veprave penale, është ato Shqipria. Që janë ndodhur në Shqipëri, kanë ndodhur në Shqipëri janë më të rënda dhe normalisht duhet të ekstradohet në Shqipëri. A mund të pendohet Dritan Recep-i është profili i njeriu të botës krimi që kemi parë, ne kemi parë që të gjithçka është e mundur që të ndodhi. Dritan Recep-i po pyes, Sokoli tha që është njeriu i cili është i pamëshirshëm, është njëri i cili ka mendje gjeniale, kriminale, shumë i vështirë, bën presion rreth i afër. Nëse do të është në një farë mënyrë kreu, mund të pendohet kreu një organizatë, një grupi, një njerëz ka qenë në ne kemi parë që në shtetin e Italisë biles mund ta themi me bindje të plotë, domethënë që shteti i Italisë ka qenë ai që ka krijuar në fillim edhe institutin e bashkëpunimit me drejtësinë. Për shkak të shumë rasteve, dhe ato që janë edhe nga rastet më të mëdha, gjithashtu që ne po i shikojmë edhe në Shqipëri që tashmë çdo kush po kërkon që të bëhet bashkëpunëtor me drejtësinë dhe rastet janë të shumta ato që po ndodhin, nuk duhet çuditemi nëse ndodhet edhe ky rast. Sokol? Jo, nuk e mendoj. Shiko, do të bëja një paralelizëm edhe për t'i dhënë një përgjigje edhe se më pëlqeu shumë pyetja e mjetizimit apo e unë zakonisht duhet t'i shmitizoj të gjithë, për këtë nuk mund t'a shmitizoj. Nuk këtë jo, këtë jo dhe do them tre fjali, pse jo. Të gjithë e nisin aktivitetin kriminal me krimet të tjera dhe përfundoj në vrasjen e i polici në i përplasje. Nërsa të këtë në gjepje nisin nga polici, nga më e rënda. Dy polici, të nisësh aktivitetin tënd kriminal për një bashkëpunim duke qenë vetëm 19 vjeç dhe ti je koshient që po shkon po vret dy polic, sepse për një është dënuar dhe për një tjetër dyshohet që mund të ketë marrë pjesë, kjo është e tmerrshme. Të gjithë ata që mund të kenë vrarë ndonjëherë në jetën e tyre polic e kanë pushuar aktivitetin e tyre kriminal. Nuk janë marrë më me të, sepse kanë marrë dënime të rënda. Por edhe në qasjen e tyre nuk munden më. Një njeri i cili e nis aktivitetin e tij kriminal pikërisht me këtë, pra do të thotë që ky është jashtë çdo lloj ndjeshmërie në guximin e tij është i tepruar. Për sa i përket nuk mundet sepse nuk jeton dot ky njeri pa kryer krime. Nuk mund të vetëm po të dalë dhe nuk do t'ja besoj njeri mënyrën. Apo nëse ky do të futet në një biz 41 në Itali, atëherë mundet prapë t'ja hedhi drejtësisë për të dalë nga burgu, sepse ai o e blen drejtësinë ose arratiset nga burgjet. Ajo që do toja ne sot e njohim,
Dritan Recepin. Por, në një vështrim shumë të thjesht, unë, shi çfarë andrallash ka sjell në çdo lloj shteti ku ka qenë. Në Itali me arratisjen e ti, plasin një greve të gjithë punojnësve të burgjeve, të cilët thoshin se ka mungesa të sigurisë, ka dhe mungesa të personelit. Ministri i drejtësisë në Italisë në atë kohë krijoi problematik. Në Belgjik, ministri i drejtësisë donte të jepte dorëheqjen dhe e kthyen, sepse kishte një problematik tjetër. Nuk na informuan se cili ishte ky person, sepse atje kishte fat, e quan në një burg sigurisë ulët, atje nuk sharroi hekura, thjesht kaloi një mur, sepse e kishin lënë në një burg pothuajse sikur ishte azilant. Në Spanjë, po të futesh, të gjitha mediat spanjolle të 2011-ës flasin për një jetë jashtëzakonshme të tij dhe një vilë luksoze ngjitur me Camp Nou. Në 2011-ën flasin për vjedhjet të tij ku kishte krijuar ky makineri që çanin xhama dhe futej dhe e kapën me grup shqiptarësh të tjerë. Flasin në Belgjik, flasin në shkojmë në Angli, atë që e kam parë në 2013-ën përpara se të ikte në Ekuador. Detyrohet BBC-a ta nxjerrë në të gjitha lajmet e saj. Tani këto janë mediat më prestigjioze në botë. Më thuaj një shqiptar tjetër që e ke gjetur në BBC, në të gjitha gazetat më të mëdha italiane, përpara Ekuadorit, se tani te Ekuadori. Po, që shumë emra të tjerë janë ende të papërfolur për faktin se s'kan këtë aktivitet, jo, s'kan këtë aktivitet. Në Bashkim Evropian, ja, në Bashkim Evropian nuk kanë një, po, nuk kanë një aktivitet të tillë, po. Kjo pjesa e përfshirjes në narkotrafik dhe pse u bë kaq i fuqishëm, po shkojmë në vetëm pak minuta publicitet. Jemi rikthyer live në pjesën e dytë të emisionit në Shënjestër. Do të kemi një dokumentar që zbërthen të gjithë dosjen antimafias italiane në lidhje me Dritan Recepin dhe kompaninë e tij Bello, një organizatë mafioze ose kartel që ka trafikuar sasi të mëdha kokainë nga Amerika e Jugut në drejtim të vendeve të Bashkimit Evropian, aty ku Dritan Recepi në fakt ka bashkëpunuar me të tjerë emra dhe bos të njohur të krimit, siç është edhe Eldi Dizdari alias Denis Matoshi. Po përpara se të ndjekim këtë dokumentar, do të jemi edhe pak minuta në studio me Sokol Bregun dhe Gentian Rumanon. Rumanon, në fakt i thash Bregu që do ta nisja me të pjesën e dytë të emisionit, sepse po jepte disa detaje shumë interesante, por un kam një pyetje që dua realisht të mas zbërthesh nga ana juridike. A mund Dritan Recepi të kërkoj statusin e azilit në Turqi së pari dhe së dyti? Si e shpjegon faktin që një ditë pas arrestimit ai ka kontaktuar disa avokat në Shqipëri, të cilët kanë udhëtuar nga Tirana në drejtim të Stambollit për të patur kontakte me të. Pra i trembet ai një ekstradimi dhe një përballje me drejtsinë shqiptare për shkak se ka një akuzë shumë të rëndë, siç është rrëmbimi dhe zhdukja e Jan Prengës. Atëherë, nëse ka drejtë që të kërkojë azilin politik, ka drejtën që ta kërkojë. Pra ligji i ja lejon çdo personi, nëse ndodhet në kushtet për ta kërkuar drejtën për azil, e kërkon. A e përfiton të drejtën për azil, është çështje tjetër më pas. Sepse duhet verifikohet dhe një nga kushtet, të gjithë dimë shumë mirë, domethënë që një nga kushtet për të përfituar azil politik është edhe ka të bëjë edhe me gjendjen juridike që mund të ketë personi. Mund të jetë kjo një anë procedurale për të vonuar ekstradimin për të parë edhe balancat e tij se nuk është. Nuk mendoj që kjo mund të jetë, domethënë, duke bërë vlerësimin dhe profilin e një personi kaq të rrezikshëm, nuk mendoj se është do kishte vështirësi nga ana e shtetit Turqisë për të realizuar ekstradimin, qoftë edhe pa përfunduar procedurën e azilit. Megjithatë, ne këtë do t'ja lëm kohës që ta tregoj. Mendoj që një person që ka qenë kaq shumë i organizuar në kryerjen e veprimtarive kriminale, pa diskutim që duhet të jetë i organizuar edhe në mbrojtjen që ai duhet të marrë mbas arrestimit të tij. Kështu që nuk përjashtohet mundësia që ai ta ketë mirë menduar edhe këtë pjesën e mbrojtjes, duke kontraktuar avokat qoftë Shqipëri, qoftë shtetin Italisë apo edhe në shtete të tjera, domethënë në mënyrë që të ketë sa më shumë përfitime ligjore në momentet e para. Para në kuptimin ligjor, çfarë i lëvërtis Dritan Recepit? Ku mendon se ai do doj të ekstradohet? Në Itali, në Ekuador, aty ku është arratisur? Shiko, që nga 2022-shi apo në Shqipëri? Nëse do të bëshim një analizë apo logjike, le të themi, aty do të interesonte që të shkonte në Ekuador. Ekuadori, me aq sa ne po marrim, po mbledhim informacionet e para nga media, është një shtet shumë i korruptuar.
Dhe nuk ka leverdi ai që të shkojë në Itali ku dihet që drejtësia është jashtëzakonisht e konsoliduar apo që të vi në Shqipëri ku do të përballet dhe me SPAK-un. Kështu që përfitimet e tij do të ishin që ai të ekstradojë në nëse do të ketë një kërkesë, mund të ndodhë diskutim, që pa diskutim. Pra, atje gjëra do të kishte edhe më të thjeshta për sa i përket çështjeve penale që do të ishin në ngarkim të tij, pikërisht për shkak të korrupsionit. Par ndryshe, në qofë se do t'a kishtë shumë të vështirë ekstradimin në Itali, dhe më thënë, dëshirën e ti për të ekstraduar në Itali, pikërish për shkakën sepse hetimet që mund zhvillohen nga shtetë Italis, mund të zbulonin shumë e shumë gjërat cilat ai mund të dëshiroj që t'i ketë fsheta, mund të dëshiroj që mos të tregoj, për shkakën dhe të aktivitetit kriminal që ai kryen, e njëta gjë mund tjetë edhe në Shqipëri, për shkakën sepse... Veprës penale që ka, që përveç se dënimit për vrasjen e policisë Durim Kasmi, ka edhe rrëmbimin dhe zhdukjen janë prengës, pra urdhërimin e rrëmbimit dhe zhdukjen janë prengës. Pa diskutim që do... Qëfar dënimi e prek për këtë vepër penale? Po, nuk mendoj që do dënohet si herën e parë për vrasjen e oficerëve të policisë. Që do thot? Mendoj që do ketë një dënim shumë herë më të rëndë. Dhe futet brenda edhe grupi strukturuar, pa diskutim, futet brenda edhe grupi strukturuar kriminal, sepse ai, domethënë, të urdhërosh kryerjen e një vrasje të tillë, domethënë, nuk mungon dot interesi. Pra, nuk është një çështje thjesht personale që e ka bërë, domethënë, ka interesin brenda, ka aferat kriminale, lënda narkotike, trafikimi, janë shumë gjëra që janë miks gjitha së bashku, për ta dalë edhe në përfundimin që nuk mund të ketë një dënim. Pra, rrezikon dënimin e bukur. Siç ka marrë herën e parë. Pra, të vrasësh dy oficer policie, dhe të kesh një dënim. Ta sqarojmë, është i dënuar zyrtarisht vetëm për vrasjen e Durim Kasmit, ndërkohë që ndryshohet, po i donte me vrasje të tjerë të përfshirë, po. Sepse duhet të jemi korrekt, unë jam gazetar fakti dhe po është i dënuar për një oficer policie, ndërkohë që në fakt, në vrasin e Arbenkeqit është përdorur e njëta armë dhe që ju gjetha ti, kështu që nëse ne kemi të drejtën e dyshimit dhe për atë, gjykata nuk e gjeti dot për të dy, gjeti po prap dy shteta, se the edhe aty është vrap banakieri, prap dy veta, një oficer policie dhe një shtetas banakier në duhet ishte dhënë një burgim i përjetshëm, por ai është mjeshtër. Fakt është mjeshtër manipulimi, unë nuk e di që se i është dhënë vendimi dhe vonë, nuk duhet ishte një vendimi ti, edhe sa ishte hapur gjykata krimeve të rënda, por tani nuk jemi duke rikthyer çështjen se si e mendojmë një vendim të dhënë në 2006. Në 2010-ën kur është përfunduar, në fakt se ka nisur herët, po në 2013-ën është marrë vendimi formal. Se është i apelit. Çfarë cilësie ka Dritan Recepi që u bë njeriu kaq i fuqishëm i narkotrafikut, njeriu më i përfolur, i cili dyshohet që ka korruptuar zyrtarën e Ekuador, ka lidhje të forta atje, ka lidhje të forta biznesi, manipulimi, për miliona euro që ka në Britaninë e Madhe, madje njerëz fuqishëm botës krimit në komunikime që kanë dalë në telefonata dhe në zbërthimin e telefonave të ndryshëm në SPAK apo autoritetet tjera thonë që mund t'jap deri në 30% për bërë transportin e këtyre parave dhe pasrimin e tyre në Shqipëri, pra çfarë cilësie ka ky njeri? Shiko, duhet ta ndajmë, pjesë e madhe e gazetarëve në këtë vend ose edhe gazetarëve europian interesohen shumë për trafikun e tij të drogës. Mua nuk më intereson fort trafiku i tij. A nuk ka hapur dhe 10 kartele në Amerikën Latine? Mua më intereson më shumë ajo që e shqetëson rendin dhe sigurinë publike në Shqipëri, që janë vrasja. Ky njeri vret. Ky njeri ka vrarë më shumë se aq sa është dënuar. Kjo më shqetëson. Krimi më i rënd që mund të ndodhë. Pra ky është një ekzemplar i pandjeshëm për çdo njeri që ekzekuton. Pra ne merremi me trafikun ndërkombëtar, ndërkohë që ai po të jetë në burg nuk mund ta bëj, por ky është një urdhërues i pamëshirshëm vrasjesh. Ashtu siç vrau që 19 vjeç, dy persona, një dyshohet, ashtu siç pa asnjë lloj ndjeshmërie dha një urdhër për rrëmbimin e një babai që s'kishte lidhje fare me të vllajin e tij që mund t'i vidhte drogën, ashtu dyshohet për shumë vrasje të tjera që kanë ndodhur në Shqipëri dhe këto më shqetësojnë. Ardhja e tij në Shqipëri do të ishte një problematikë e madhe. Kushdo që e kërkon në Shqipëri duhet i bëjë llogarit mirë. Sepse çfarë mund të reaktivizohet? Ka vetëm nga brenda burgut, po absolutisht, po ngritur një grup kriminal. Absolutisht, ai është personazh i frikshëm. Ai më mirë urdhëron më ekzemplar është kur urdhëron nga burgu, sepse rri dhe mendon se sa kur lëviz, sepse kur lëviz, ky është një personazh aq i frikshëm sa duke qenë atje lart dhe duke patur miliona euro, ky vjedh, ky grabit.
ky do të kryej aktivitete të veta. Ky ka kënaqësi për të kryer aktivitete kriminale. Kur ky kishte disa milion euro në sipas spanjollëve, ky vazhdonte vidhte bingo në Spanjë. E ka për zanatin e tij të nuk rri dot pa kryer, e ka adrenalinën për të kryer aktivitete vetë ai kriminale. Ai në Belgjik grabiti një familje dhe i kërcënoi me thik. Në Itali të vetmin dënim e kapën me 2 kg. Mos harrojmë që deri në për çfarë arrestuan në Ekuador. Për 200 kile të gjithë, sot ai ka tonelata dhe gjithën këta e mori nga burgu, pushtetin e tij të madh. Kur ai ishte në Holland në vitin 2008, asnjë nga shqiptarët nuk donte të bënte bashkëpunim me të. Kur ishte në 2013 në Angli, askush nuk e donte bashkëpunimin me të se nuk ja kishin nevojën. Ama nga burgu në Ekuador, mas 2019-s, mas i forcoi aleancën e tij me kartelet në Ekuador, aty pastaj ai u bën mbreti dhe gjithë ja kishin nevojën. Por është i frikshëm, vret, është ekzemplar. Se kam dhe 3 minuta për shkuar, për të mbyllur dhe për të kaluar të dokumentari. Nga 2022-shi, Dritan Recepi zhduku gjitha gjurmët u largua nga Ekuadori e tjera me radhë. Ju keni dyshime apo informacion që Dritan Recepi të ketë shkelur Shqipëri dhe tjetë përfshirë gjatë kësaj kohë në aktivitet kriminal? Absolutisht. Të paktën po, informacione po, që ne kemi ka këtu, dyshime për një dosje e timore në Vlorë, miqtë atë? Në mos këtu dikund, o vret o grebet, ky nuk është nga ata që do të shijoj paran. Ky nuk e shijon paran. Ky shijon vetëm krimin. Ky gjatë gjithë kohës do të kryej ndryshe nga të tjerët. Të tjerët janë ky deri në një farmoshe i shijonte. Po të shohësh gazetat spanjolle në 2011, në gjithë thonë që kishte femra ndër më të bukurat në Spanjë. Ky e shijonte jetën. Tani shijon vetëm krimin, vetëm aktivitetin kriminal. Prandaj ky nuk është një mit. Është një personazh që nuk do ta donim ta kishim në Shqipëri, sepse për sa i përket marrëdhënieve tona me Turqinë, ne i kemi të mira. Jo më larg se vitin e kaluar ne lejuam Interpolin për t'i hequr për mos shkuar në proces ekstradimi, një turk u arrestuan në Pogradec, nuk e mbaj mend tani o qershor o korrik, dhe lejuam Interpolin ta merrte për të shmangur procesin sepse Turqia e kishte të arratisur dhe e kishte problematik. Dhe ja lam ta kalonte nga Maqedonia e Veriut gjithë procesin ku ishte bër e gjithë ajo dhe e lam Interpolin. Pra marrëdhëniet tona me Turqinë janë të jashtëzakonshme për sa i përket çështjes gjyqësore. A, nëse ata do të na lidhin ne pastaj me çështje tjera që nuk janë bërë disa ekstradime të atyre që ata i quajnë terrorist, jo atë fshehur në Shqipëri, kjo është një tjetër çështje. Dhe do prevalojë i Italia. Dhe avokatët që i thret atje, i ka thirrur kanë përshtypjen për të marrë një mendje se ku do të ishte më mirë për të, sepse në Ekuador Turqia nuk e kthen. Sepse sa u arrestua ky, s'ka dalë për ndonjë arrestim shefi Interpolit. Kur u arrestua ky, doli shefi Interpolit me një deklaratë të tij në Twitter, u arrestua filani. Pra, zhurma që ka bërë kudo, jo, po zhurma, kur kush një shqiptar... Sa vrasës shqiptar të cilët mund kënë bërë më shumë krime janë arrestuar nga Interpolit. Kur në njerë një shefi Interpolit nuk ka dalë në Twitterin e vetë për thënë e arrestuam këta. Ata nuk e quen shqiptar, ata e quen problematik kudo që ka qenë. Një lojtar të narkotrafikut. Avokat, do ta mbyllim së bashku, kam vetëm 1 minutë ca kohë, pak sekonda. Mendoni që Dritan Recepi ka një mëkëmbës, pra ka njëri të gatshëm për të marrë drejtimin e grupit kriminal dhe a mendoni që grupi i tij është aktiv brenda Shqipërisë, se në vendet e Bashkimit Evropian faktet tregojnë që po në Shqipëri? Po ti referohemi gjithmonë në rasteve të tjera që kanë ndodhur, nuk janë se kanë patur zëvendësime, por këto janë grupe që janë ndryuar. Pra, është goditur një grup, është krijuar një grup i ri më pas, që ka marrë territorin, ka marrë zonën. Kjo gjë nuk do të jetë e thjeshtë, sepse unë mendoj që ashtu siç edhe u referua nga Koli në gjithë analizën e tij dhe në shpjegimin e profilit të Dritan Recepit, ka qenë shumë i organizuar. Ajo që unë nuk bie dakord me Sokolin ka të bëjë vetëm me pikërisht me këtë mitizimin, domethënë që vriste sipas dëshirës. Unë mendoj që në qofë se e ka realizuar goditja apo ka bërë vrasje, i ka bërë për shkak të aktivitetit kriminal që ka patur, për shkak të konkurences apo për shkak të tjera, po asë njerë për shkak të le të themi pasione. Jo, se do të vras një person apo do të vras një person Sokoli tjetër. Po thoshte që pra, gjithmonë përgjithsisht kriminalët e nisin nga krimi rrugës dhe shkojnë në maj, në rastin konkret nisi nga vrasja një polici që është krimi më i rëndë, duhet të thënë,
dhe më pas shkoi në burgosin e narkotrafikut. Kjo është logjika që por gjithmonë ka të bëjë gjithmonë me pjesën e aktivitetit kriminal që ai kryen, pra jo vetëm se don ta bëj diçka apo jo. Dhe këtu duhet që ta shmitizojmë këtë person, është i rrezikshëm pa diskutim, duhet që ta arrestoj, duhet kohë më përpara, a duhet ishin frenuar aktivitetet e tij. Kjo nuk ka nevojë që të shpjegohet, por megjithatë, domethënë nuk mund t'i japim cilësinë e Herkulit këtij personi, domethënë, kështu që me kaq do ta përfundoj. Në një fjalë, një replikë se jo, absolutisht për replikë nuk mund të kem replikë, por un saktësisht thash ky është i destinuar të kryejë krime gjatë gjithë kohës. Ju e ka për dëshirë. E ka natyrale, e ka genetike, njësoj si që thonë për njerëzit të cilët i kryejnë këto. Pra, nuk po them një vrasës i lindur, sepse do ishte një tjetër, por mendje kriminale e ka në genetike të marrë nga fëmijëria e tij, të marrë nga mënyra se si është i formuar dhe gjatë gjithë aktivitetit të tij. Aty ku është sot, është për shkak të gjithë aktivitetit të tij të pafundëm kriminal që ka kryer. Jo më kot erdhi në këtë pikë. Është manipulator, i jashtëzakonshëm, i detyron të tjerët, na po të them për ta mbyllur. Shiko, në burgun e Italisë nuk ishte se ishte ky kryesori. Dy të tjerët ishin dënuar me 30 vjet. Ky ishte më i pak i dënuari. Dinte që ata kishin lidhje me ndragetën, ju afrua gjatë gjithë kohës, a ja u shtiu në mendje arratisjen nga burgu, dhe u bë pjesë e tyre. Sharrat i kishin ata, se pa ndragetën, asnjë edhe ky vetë është një lidhje, sepse nuk të lejon njëri kaqkollaj të hyjë në portet jo Gramoz Recepi tjesh, po edhe Perëndia. Do më thëmë, portet janë të ndragetës. Këta gjejnë lidhjen për të futur, se mos ta bëjmë, a? Gjejnë lidhjen. Dhe ky është manipulator për të gjetur gjithmonë personin kyç për ta realizuar krimin e tij. Mos harrojmë edhe diçka. Tashi do të filloj edhe një luftë e re midis grupeve për të marrë territorin që ai do të lërë. Po mos harrohet që do të jetë edhe ai në këtë. A do ta lërë çështja se këtu është diskutimi. Po pra do të jetë edhe ai në këtë betejë që do të zhvillohet. Ja, në Itali po e çun në Itali. Ta harroja i se atje të kontrollojnë 24 orë dhe nuk duan t'ja din për të drejtat e njeriut. Në Shqipëri nuk të përgjon njeri. Për ta parandaluar veprimtarin kriminale që e zhvillon duhet të trafikun, a e do të shkojnë në Itali, pra do të vendoset nga ana e shtetit Turqisë, gjykatave Turqisë, se ta qënë Itali pikërisht për të parandaluar. Aty përgjohesh 24 orë në 24, në Shqipëri nuk përgjohesh fare. Falenderoj Romano për gjithë kontributin në Shënjestër, falenderoj Sokol Breku, kapçat kapërsh, se gjithçka është e tillë, gjithçka është e tillë, gjithçka është e tillë në këtë vend. Të nderuar televizionistë, ky është emisioni Në Shënjestër për këtë mbrëmje. Unë do t'ju lënë shoqërinë e një pjese të dokumentarit bazuar në dosjen antimafias italiane për Dritan Recepin dhe kompaninë Bello, ndërkohë që dokumentarin e plotë do ta ndiqni në kanalin YouTube të emisionit Në Shënjestër. Ju lë takim të mërkurën e ardhshme në orën 19:30 minuta. Deri atëherë, siç thos Sokol Breku, paqi fat. Por si u kthye 43 vjeçari Dritan Recepi, djali nga fshati Velçi i Vlorës, nga një student i drejtësisë në Shqipëri dhe një narkotrafikant me famë ndërkombëtare, cila ishte fidesa e tij me krimin dhe aftësitë e tij të xhonglimit që tërhoqën edhe interesin e mafias siciliane, që patë ky personazh aftësitë e duhura për të interpretuar në një botë të madhe, siç ishte ajo narkosit. Sipas dosjes italiane të siguruar nga emisioni Në Shënjestër, Dritan Recepi, lindur në Shqipëri më 10 prill 1980, i njohur si shefi i kartelit shqiptar të drogës të njohur si Kompania Bello, bante disa pseudonime, si Dhimo, Ali, Julio Cesar, José, apo Bugatti, si makina e famshme italiane. Me njerë pas u arratis nga Italia, a ju thoi drejt Amerikës e Jugut, aty ku a i thuet se u njohë me disa prej lojtarve më të rëndësishëm të drogës, të cilët, daluan të a i njeri unë e duhur për të lëvizur fjet e duhura, për të transportuar sasit konsideruesh me droge, nga portet e Ekuadorit në drejtim të atyre të Europës. Dritan Recepi, i njohur me disa pseudonime si Dhimo, Ali, Julio Cesar, José, Bugatti, Angel, është promovues, organizator dhe drejtues i organizatës shqiptare që vepron në Itali, si dhe financiar dhe agent i shitjes me shumicë të kokainës që më pas shpërndahet në të gjithë Evropën. Ai është po ashtu themeluesi i një karteli shqiptar të trafikut të drogës, të njohur me markën Bello, kreu i padiskutueshëm i secilës është ai vetë,
duke qenë në gjendje të zëtëroj sasi të pafund me të kokainës të cilat ai blen drejt për drejt, në bashkëpunim edhe me partneret e tij amerikanë jugor të prodhimit dhe trafikimit të lëndëve narkotike të pranishëm në Ekuador. Si pas dosis e timore italiane, ndërsa ndodhe i ndaluar në burgun e La Catungas, në Ekuador, nga ku më pasu aratis, dritan Recepi vazhdon të bashkëpunimin me Cesare Emilio Montenegro Castillo, i ashtu quetur Don Monti, i ishte udhëheqës i grupit ekuadorian të trafikut të drogës dhe lidhur po kështu me kartelin kolumbian të drogës Nord de Val. Ndërkohë që kompania Bello e dritan Recepit ishte në përmbërje 30 shqiptar, midis tyre edhe Denis Matoshi, apo ndryshe Eldi Dizdari. Edhe ky një personazh i rëndësishëm në trafiku ndërkombëtar të lëndëve narkotike. Gjithashtu si dritar në Xhepi kërkohet nga drejtësia italiane për t'u ekstraduar nga Emiratet e Bashkuara Arabe, ku jeton prej disa kohësh. Bashkëpunëtori më i ngushtë i dritar në Xhepi është Castillo Montenegro Cesare Emilio, i njohur si Don Monti që mban edhe apostulatin hasta il final donde el desierto es oceano, deri në fund aty ku pas shkretëtirës është oqeani. Don Monti që është udhëheqës si promovuesi dhe organizatori nga ana tjetër i grupit ekuadorian të trafikut të drogës, të lidhur me kolumbianët e kartel del Norte del Valle, karteli Luginës së Veriut dhe matë meksikan kartel de Sinaloa, karteli Sinaloas, ku së bashku me personin e fshehur pas pseudonimit Antrax, me emrin Diomar, organizojnë dhe promovojnë eksportet e kokainës në Evropë që kalojnë të fshehura në bordin e anijeve, anije me kontejner që operojnë në rrugën Guayaquil Evropë, kryesisht drejt porteve të Holandës dhe të Belgjikës. Ku në kontakt të drejt për drejt me dritan Recepin, për organizimin e importeve në Evropë si pas regulave dhe marveshjeve të mirë menduara, gjdo dërges krye si pas metodës 50-50. Pra për çdo sasi të dërgesës të furnizuar për shqiptarët, ata shtojnë një më shumë me qëllim për të barazuar peshën, kokainë, shpërndarja e së cilës më pas u besohet organizatave të pranishme në Holandë, siç është edhe ajo e drejtuar nga vetë dritan Recepi. Por le të shikojmë rreth disa nga rekordet e dritan Recepit në trafikimin e lëndëve narkotike nga Amerika e Jugut në Evropë. Sepse ai u kthye në një mit, dhe po kështu, në një dhimbje koke për policinë italiane, por dhe ato të shumë vendeve të tjera të Evropës. Vendet të cilat ndërkohë i kishte përmbytur me sasitë më dha të drogës që po fuste muaj pas muaj në portet e tyre detare. Episode të shumta, nga të cilat nisa dhe kupton, pse shpejt ai u mbiquajt mbreti shqiptar i kartelit të drogës, dhe të cilat fillojnë që në vitin 2014 në vazhdim, ku ai dhe bashkëpunëtorët e tij shqiptar dhe amerikanë jugor u vunë në përgjim. Në muajin maj të vitit 2016 dhe në vazhdim, dritan Recepi zotëroj dhe menagjoj shpërndarje në Evropë të 500 kg kokain për logaritë organizatave amerikanë jugore të drejtuara nga Montenegro Castillo dhe Antrax, të cilat mbaheshin në një magazin sekrete në Holandë, të ruajtëron nga njerëzit e Recepit që vepronin në emër të tij. Sasi drogët të cilat fillonin nga 50 kg për çdo ngarkesë dhe më pas rriteshin në mënyrë progresive. Si pas dosis italiane hetimore, ngarkesat filluan të shpeshtohen gjithmonë më shumë në fillimin e vitit 2017. Kur dritan Recepi rrit volumin e sasisë drogës që po kalonte nga Ekuadori në drejtim të portave tetare hyrëse në Evropë. Si kjo sasi prej 960 kg kokainë që mban të stampuar ambi pako, distinktivin e kompanisë të tij Bello. Sikundër, është edhe ky episod i dokumentuar në një port të Holandës. Në muajin janar të vitit 2017, dritan Recepi mendohet se importoi nëpërmjet një anije që kryente linjën nga Ekuadori në Holandë, një sasi kokainë të barabarta afërsisht me 973 kg, drogën ndarë në dy lotët të veçanta e cila më pas ishte e destinuar të shite në tregun evropian, duke përfshirë Italinë, ku një pjesë i përkiste kartelit të Amerikës së Jugut të drejtuar nga Montenegro dhe Antraxi, dhe pjesa tjetër mbi 400 kg i përkiste grupit kriminal të drejtuar nga Recepi, dhe që ishte e destinuar veçanërisht për në Itali. Kjo e dalluar edhe nga etiketa mbi bloqit e pakove Bello dhe RS6, që janë distinktivi i kompanisë së dritan Recepit. Ngarkes me drogë e cila kur mbërriti në Holandë, ju besua për ruajtje dhe shitje Detjoni Lazajt dhe Elvis Jaupajt, të cilët më pas duhet ta dërgonin në Itali te Kledi Abazaj, i caktuar nga shefi i tyre dritan Recepi për të aktivizuar një rrjet të ri shpërndarje droge në Itali. Por kjo sasi, pavarësisht se konsiderohi një provë kaluar me sukses, duket se nuk e kënaqi sa duhet oreksin e rritit të dritan Recepit dhe miqve të tij amerikanë jugor për të shtuar më tej edhe më shumë ngarkesat me kokainë. Vetëm 2 muaj më pas, kompania e tij sulmoi një tjetër port,
të herë në Belgjik, gati duke dyfishuar sasinë e drogës, që duhet kalonte kontrollin doganor, pa u pikasur për të kaluar më tej në tregjet e hetura për drogë në Evropë. Dritan Recepi është përgjegjës edhe për organizimin e importit të 1832.5 kg kokainë të kapura në portin Belg të Antwerp, me datë 15 mars 2017 të paketuara në bllogje të loguara me markën Bello. Dërgesa në fjalë përbëhet nga 1600 pako dhe Recepi kishte organizuar 3 grupe kriminale të ndryshme trafikantësh për të finalizuar me sukses operacionin. Tashmë ishte e kuptueshme se Dritan Recepi edhe të tijet kishin marrë në dorë linjën më të madhe detare të trafikimit të lëmbe narkotike nga Amerika e Jugut drejt Europës dhe kishin fituar besimin e kartelve të drogës në këtë kontinent. Por me sa duket, qëllimi i tij ishte të kryente një sulm të gjithanshëm në një kohë të shkurtër në shumë porte, ndoshta për ta orientuar policinë në vendet respektive. Kjo pasi vetëm pak kohë pasi kaloi drogën në portet e Belgjikës dhe Hollandës, ai e doli këtë herë të kalonte lëndën narkotike në një port të Maltës. Më datë 16 mars 2017 në portin e Maltës u sekuestruan 300 kg kokainë. Ky operacion u organizua nga Dritan Recepi dhe partnerët e tij ekuadorian, ndërsa edhe këtë herë bllogjet mbanin shënimin Bello që i atribuohen në mënyrë të veçantë të shoqëruarës kompania Bello, organizata kriminale themeluar nga Dritan Recepi. Brenda 6 muajve të parë të vitit 2017, Dritan Recepi u konfirmua si pirat i porteve të Europës. I aftë, jo vetëm të negocionte, por dhe të jepte prova të rëndësishme miqve të tij për te oqeanit, se ofronte sigurinë e duhur për të kaluar drogën edhe në portet e konsideruara si më të vështira, aty ku kontrollet janë aq të rrepta, sa dhe narkotrafikantët më të sprovuar do ta kishin të vështirë të shpëtonin syve vigjelend, qoftë edhe të policisë gjermane. Dritan Recepi organizoi për kështu me datë 13 qershor 2017 importimin nëpërmjet një anije në portin e Bremenit në Gjermani të një ngarkese prej 22.5 kg kokainë e cila ishte dërguar nga i vet dhe Carvajal Lor, drogë e cila u tërhoq nga Kledia Bazaj. Po kështu me 28 shtator 2016, Dritan Recepi i dha në Amsterdam paradhën një 200.000 euro kompanisë Reti për një fornizim me 200 kg kokainë që do të shkonte për llogari të Montenegro dhe Diomar, drogë e cila u shit për 23.500 euro kilogrami. Për policinë italiane, nuk ishte më dyshime se ishin përballë një magjistari të drogës. Të gjata e dinin që nga koha kur Dritan Recepi jetonte dhe vepronte në vendin e tyre dhe ishte i lidhur me mafjen siciliane. Por asesi ata nuk mund ta mendonin, se pas arratis nga një burg në Itali, ai do të përmbytte nga Amerika e Jugut vendin e tyre me drogë, duke korruptuar deri edhe zyrtarët publik të porteve tetare. Ai është arratisur nga Italia pas një dënimi të formës së prerë me 10 vite burgim për trafik ndërkombëtar droge. Struktura e ngritur nga Dritan Recepi është në gjendje të përhap kokainën në të gjithë Europën me vëmendje të posaçme në Itali, duke përfshirë këtu edhe deg në të gjithë Europën dhe Shqipëri, ku aty i raportohet edhe përkryerjen e krimeve shumë të rënda deri tek vrasja. Struktura e tij kriminale furnizon po kështu edhe të tjerë organizata që veprojnë në territorin holandez, si ajo e vëllezërve Marku, Memias dhe të tjera. Dritan Recepi ka një grup të zgjeruar bashkëpunëtorësh, një grup miks midis atyre që quhen njerëzit e tij të afërt dhe ortakësh, të cilët i bën në punë sa hera i ka nevojë dhe që ata e quajnë shefi, të cilët të del se jo vetëm i paguan rregullisht, por edhe kujdeset që ata të jenë të kënaqur me punën që bëjnë. Por dhe duke u kërkuar llogari për çdo gjë që nuk shkon mirë. Bashkëpunëtorë të ngushtë, të cilët ai ka edhe në Shqipëri, që kujdeset për bizneset e tij. Jorin Lambro, i njohur si Verbri, i cili mban dhe pseudonimin Monte Carlo, punon si ndërmjetës dhe zëdhënës i Dritan Recepit në Shqipëri, ku në emër të shefit ai mban kontakte dhe kryen marrëveshje me qëllim menaxhimin e trafikut të paligjshëm të lëndëve narkotike. Pikërisht ky rol e ka vendosur atë si drejtor dhe të organizatës bashkë me shefin e tij suprem, Dritan Recepi. Lambro ka kryer këtë rol menaxhues edhe në Holandë, ku shkonte për të ndjekur pagesat dhe transfertat e kokainës për llogari të shoqatës. Ai po kështu menaxhon edhe aktivitetet e biznesit në dukje legjitime të Dritan Recepit dhe familjes së tij, por që rrjedhin nga reinvestimi të ardhurave të paligjshme. Në organizatën e Dritan Recepit, u në duket se janë të ndarë mosëmiri,
ata që merren me fshehjen e drogës, pasi ajo zbret në portet e Evropës, por dhe llogaritarët të cilët kujdesen për paratë e fituara nga aktiviteti paligjshëm. Kledia Baza, i njohur si Mishi, është një nga përfaqësuesit kryesor operacional të Dritan Recepit. Me urdhër të shefit të tij, ai formoi një rrjet të shpërndarjes së kokainës që vinte nga Ekuadori në Itali, me pika magazinimi në Torino, Modena dhe Rom. Mishi ishte personi që po kështu menaxhonte dërgesat, organizimin e grupit si dhe që paguante rrogat. Në vitin 2017 ai u arrestua në Gjermani, teksa po merrte një sasi rreth 22 kg kokainë, të cilën Recepi ja kishte dërguar në portin e Bremenit. Po kështu dëgjoni Lazaj me emrin e ndryshuar Mario në gjendjen civile shqiptare, me banim në Holland, është ai që i raporton direkt shefit të tij Dritan Recepi, i cili ka besuar menaxhimin e punëve dhe që merret posaçërisht me kokainën e dërguar nga Ekuadori në Holland, pasi droga zbret në portet e këtij vendi. Ai merr sasitë hyrëse të drogës dhe pasi siguron në vende të sigurta, kujdeset për porosi dhe organizon dërgesat për korrierët që nisën për në Itali. Nga Ekuadori ku thuhet se qëndronte, dhe ku mendohet se kishte krijuar një jetë re familjare, duke u bërë së fundmi edhe baba, Dritan Recepi kishte krijuar lidhje edhe me klanet mafioze në Itali, të cilat i furnizonte me kokainë nëpërmjet një tjetër grupi kriminal shqiptar. Edhe ky i rënë në përgjime të policisë italiane. Organizata financohet nga të ardhurat e mëdha që përfitohen nga trafiku i drogës, para të cilat më pas janë të destinuara për pagesat e dërgesave të kokainës, për pagat e bashkëpunëtorve, shpenzimet ligjore në rast arrestimi si dhe mbajtjen e familjarëve. Klani menaxhon po kështu bashkëpunëtorë dhe depot e drogës, paratë dhe armët, të konstatuara edhe në operacionet e kryera nga policia holandeze. Në Itali grupi më mia përfaqëson të kanalin kryesor, nëse jo të vetmin, të furnizimit me kokain të klanet mafioze Madonela të Barit, që i atribuan familjeve Rafaskiri di Cosimo. Si kundër e theksuam edhe në kryet e erës, një nga bashkëpunëtorët e Dritan Recepit në Holland ishte edhe Denis Matoshi, apo Eldi Dizdari. Një personazh që në Shqipëri u bë i njohur pas masakrës së ndodhur mbrëmjen e 4 tetori 2018 në një lokal në Bllok. Dizdari, që siguronte për Recepin dhe ortakun e tij ekuadorian, dalin e drogës në Holland dhe në Belgjikë. Denis Matoshi është kreu i organizatës së tij që operon midis Holandës, Belgjikës, Amerikës së Jugut dhe Shqipërisë. Ai ka lidhur marrëveshje të qëndrueshme tregtare me grupin e Dritan Recepit dhe atë Castillo Montenegro, duke u siguruar atyre daljen e kokainës në portet e mbërritjes në Europë me anije midis muajve shkurt dhe mars 2016 nga Amerika e Jugut. Sasia për të cilën bëhet fjalë është rreth 600 kg kokainë për shpërndarje në territorin evropian. Duhet thënë se trafiku i lëndëve narkotike nëpërmjet Ekuadorit, Kolumbisë, Holandës, Belgjikës, Gjermanisë dhe Italisë është arritur të finalizohet edhe fal një rrjeti të mirë organizuar bashkëpunëtorësh, por edhe nga një marrëdhënie e qëndrueshme korruptive me zyrtarët publik të ngarkuar për të kryer kontrollet në portet e nisjes dhe në doganat e porteve të mbërritjes së drogës. Por pjesa më interesante e kësaj historie janë përgjimet e antimafes italiane, që kanë bënë me shpatulla pas murit edhe vetë Dritan Recepin. Përgjime, ku ai shfaqet herë si një broker i madh i trafikut të drogës nga Amerika e Jugut drejt Evropës, dhe herë si një tregtar pakice, që kujdeset deri në detajet më të imta, që droga të shkojnë në destinacionin e duhur. Dritan Recepi me pseudonimin Julio Cesar flet me bashkëpunëtorin e tij Mario Ilazaj, që mban edhe emrin Detjon, i cili delse ka ruajtur kokainën e dërguar në Evropë nga Dritan Recepi. Recepi, ndoshta të dërgojmë edhe 5 copa në Torino, referimi 5 kg kokainë. Më pas doli se transferta u krye për një sasi prej 6 kg ku në të njëjtën kohë mori pjesë në këtë operacion edhe Kledi Abazaj, i cili delse shkoi nga Roma në Torino për të pritur korrierin, të cilët duhet i paguante edhe shumën prej 3000 eurosh për transportin dhe të merrte kokainën. Por ndërkohë që Kledi Abazaj ndodhej vetëm 30 minuta larg nga Torino, Mario Ilazaj, i cili në këtë moment ndodhej në Amsterdam, nuk po lidhej dot me Dritan Recepin. Kjo pasi Ilazaj, që ishte kujdesur për dërgimin e korrierit, ishte i vetmi që dinte adresën ku do të dorëzohej kokaina në Torino. Abazaj Recepit
Si do ta bëjmë punën vëlla? Un kam 2 shtëpi këtu, 2 makina, 4 veta në supe, të cilët janë për cigare, më duan 50 euro në ditë. Të japim një bakshish? Por puna më e rëndësishme që duhet të bënte Dritan Recepi, dhe për të cilën duhet fitonte besimin maksimal të kartelëve të drogës në Amerikën e Jugut, ishte ta kalonte atë në portet e Evropës. Gjë që duket se kishte problemet e veta, si në këtë rast, në portin Antwerp, në Belgjik, ku ai kape duke folur me një nga ortakët e tij në Ekuador. Biseda mes Dritan Recepit, Julio Cesar dhe trafikantit Diomar, Antrax. Sipas marrëveshjeve të mëparshme, shkarkimi i kokainës do duhej të bëhej me patjetër në portin Antwerpit në Belgjik, por me sa duket kishte probleme. Diomar i dërgon Dritan Recepit foto në një bisede që po zhvillonte me një person me pseudonimin Aero. Bashkëpunëtori Antrax përgjegjës për identifikimin dhe futjen e grupit të lëndëve narkotike brenda kontenierit. Në bisedë Aero i shkruan Antrax se po haste vështirësi në gjetjen e kontenierit me destinacionin dhe me karakteristikat e kërkuara prej tyre. Aero, shiko, ne nuk kemi shumë alternativa në të thatë. Në listën që doli sot kemi parafërsisht 5, nga të cilat një është në MSC, por është në oborrin 7 dhe nuk mund të punosh atje. Dritan Recepi raportoi Antrax se ai do të duhet të pyesë prindrit e tij për çdo ndryshim. Por vetëm pak kohë më pas, Antrax i tregoi se kishte marrë dritën jeshile për futjen e drogës brenda një kontenieri të ngarkuar me propetilen. Në orën 23:17, Dritan Recepi dha urdhër të ngarkohet kokaina. Thuaj ta bëj. Vetëm një ditë më pas, sipas bisedave të kapura në përgjim, Antrax konfirmoi për Dritan Recepin se droga kaloi me sukses portin Antwerp në Belgjik, dhe se tashmë ishte nisur drejt portit të Le Havre në Francë. Në orën 12:23 të ditës pasardhëse, Antrax konfirmoi për Dritan Recepin se operacioni ishte kryer me sukses. Ja ista la obra realizada, puna tashmë ka përfunduar. Nga sa kuptohet, çantat me kokainë ishin vendosur brenda kontenierit gati për nisje drejt porteve evropiane. Dritan Recepi mësoi lajmin i lehtësuar. Po, do të jetë mirë, shok. Vetë Antrax i komunikoi Dritan Recepit se tashmë kishte në dispozicion fotografitë e vulës së vendosur në kontenier dhe të operacioneve të ngarkimit që do të dërgoheshin padyshim nëpërmjet telefonave të koduar ose tek Recepi ose te dikush tjetër i përfshirë në marrëveshjen e paligjshme. Në këtë fazë lënda narkotike ishte futur tashmë brenda kontenierit, i cili ishte mbyllur, vulosur dhe ruajtur në portin e that, gati për t'u ngjitur në makinën që ishte menduar të nisej të nesërmëm në 15 janar 2017. Nga oraret e portit, më pas u konstatua se Siania kaloi përmes portit Antwerp në Belgjik më 31 janar 2017 dhe arriti në destinacionin e saj përfundimtar në portin e Le Havre në Francë më 2 shkurt 2017.